pse prindrit tan kur shajnë fëmijët përdorin termat keni ngjarë nga fisi burrit ose keni ngjarë nga fisi gruas? Kur deli mëherë thonë ka I veti, kur deli keq thonë ka gjaka gruja. Po pse përdorin këto terma? E përdorin kot. Ju I keni shajnë ndonjëherë fëmijët me këto terma? Nuk më da gopin, hun, jo çame, po hun. Po pse? E po e gërkoqin. E kanë si model ta. Po pse? Po Qa mu bëtë, shajnë nga denë mu, qa do bëjmë ty në? Po ti e kini përdorë si termë këtë fjallë? Si, shajnë fëmijët e këthem, kini gjakë ratë të burrit. E? Njimi herë. Po pse? Po, kështu në pëlqenë. Po thonë e ma, thonë, e një gjakë miku 20 vjetë para, shiku ka marrë grotë, thotë. Po pse përdorën të terma? Po kërso vje mirë, lafi, kërso, kur nuk o përshtatë më abet, njëra tjetra pasaj. Po ju I kini përdorë në I herë këtë terma? Ja, mos për ujëm do me kalamet ka kohë. Ne ju themi gjafshe I gërës, fëmijëve, I gjafshe I gërës, jo babit. Po pse përdore? Po përdore se të shi që fëmijë që me sigurë, që tjetë me sigurë shka mama se ka babit. Ama se të mëtë. Ju I kini sharën dhe jërë fëmijë tuaj me këto terma? Gjafshe na, mamit pra, gjafshe mamit, jo mu. Të shish, së mund shohë ma sfis në burit, a sfis në tonë. Po pse përdore në shqiptarët të terma atyre? Jo, bo shprehe. Po ju I kini sharë ndonjëherë me këtë terma? As një. As nuk shohë, as nuk do shohë me këtë jetë, sa të jemë. Kështu pra është për shembull tragjike, thonë atë tonë. Po pse tragjike? Po kështu, e kanë shprehen, që të bëjmë? Ju e kini përdorë ndonjëherë këtë si terma? Ja. Shpitemës botë lafë. Po kini dëgjuar ndonjë që I thoi kini ngjarë nga fisi babit, ose kini ngjarë nga fisi mamit? Oh, për ditëri? Po kërso pëlqen në atë vetën do të me alën një tjetëri. Po pse? Se ashtë për në truni. Është si edhe psikologje njeriut, kur ka dërgjuar një diçka dhe do të shprej. Nuk do t'je këto gjëra. Unë përshë, kur e kam fëmijën ekselent, ha, në gjanë nga ratë e mamit, ose edhe më qunit, ti në gjanë dajave. Buri, fëmija është mi, fëmija është I joni, fëmija është I buri dhe I gruas. Dhe edukata është vetëm nga familja. Shiko, a I prindë që shoha fëmijën, për mua, nuk vlenë si edukat, si kultur, si nuk vlen, sepse fëmija origjinën do ta mori nga I bab edhe nga I nan. E shajnë fëmijën se nuk I ke gja, nuk në ke gja mua, se nuk në ke gja mamit, ose është një gja jashtë edukat. Po ju e keni përdorë ndonjëherë këtë term? Asnjëherë nuk e kam përdorë, sepse nuk duhet përdorë. Sepse fëmija atëherë lind një dyshim jo të përshtatshëm, jo të mirë.